Në kulmin e metastazave të të vetmit spital publik për trajtimin e sëmundjeve tumorale në vend. Ministre e Shëndetësisë Albana Kociu në vend që të ulte kokën dhe të kërkonte falje shqiptarve për onkologjikun. Nga foltorja e kuvendit, lexoi një fjalim të gjatë propagandë, duke u përpjekur që atë gjysmëz të zakonshëm të nxirrte edhe më të fortë. Edhe pse erë në drejtimin e shëndetësisë, ministra nuk mori asnjë përgjegjësi mbi skandalin e onkologjikut, ku ndër vite pacientët nuk kanë marrë trajtimin e duhur për shkak të mungesës së aparaturave. Mungesës së medikamenteve, dërgimit të pacientëve për analiza dhe trajtim në spitale private, por tha se faji ka emër dhe leta mbajnë ata që e kanë bërë. Ministre e cilësoi ngjarjen si pjesë e mentalitetit shoqëror, që megjithëse e keqja ajo duhet kthyer në forcë, por me siguri që teksa lexonte fjalimin e papërgatitur në kuvent, zonja ministre nga një ish krye rekrutuese punonjësve në administratën publike, nuk i di ende vështirësitë e pacientëve me sëmundje tumorale, dializë, leucemie të tjerë. Nëse do t'i dinte, do t'ishte më e qartë se sa forcë mund të ketë një pacient i prekur nga kanceri për të luftuar me sëmundjen e keqe në trupin e tij. Por edhe me një të keqe më të madhe që e pret sa herë shkon në dyert e spitalit. Si ish drejtuese e departamentit të administratës publike që prej kohës kur PS erdhi në pushtet, zonja Albana Kociu mendon se propaganda bën punë për vota, por sot, si ministre e shëndetësisë, ajo duhet të di se pacientët onkologjik, propaganda u arëndon edhe më shumë sëmundjen, ata duan thjesht trajtim dhe ilaçe të shërohen. Ajo që zonja ministre gënjeu sot në parlament, është si dita me natën me realitetin e çdo dite në spitalin onkologjik.